Naumi kishte dëshirë gjithmonë serbi në fshat të bënte xhiro në pylli në drebeshi e themi neve një pjesë e gramozit. Aty është një burim shumë i mirë dhe një ditë na mblodhi, edhe unë isha në atë grup. Do shkojmë tha të marrim të pijmë ujë në burimin e kotomanëve. Aty u mblodhëm një 5-6 shok, engrëm, pim dhe më së fundi na mori dhe uria. Çdo ham, më thanë, Naumi. I thot një shoku i tij, "Çto ham? Kemi çto ham?" Tha, "Çfarë? Plencin." "Si do të ham plencin?" "Kollajt." "Burimin e kemi, pastrojmë, thikën e kemi. Ta pastrojmë mirë, ta hedhim mbi prushin, e hodhëm mbi prushin, i hodhëm dhe gjallë mbi të, u poq dhe engrëm dhe plencin."